Përshëndetje njerëz. Sot me mëngjes jam qunë në ora 8. 8 e gjysë jam nis për shpis. Me ardhë të spitali. Me marë qikën e motrës. Dhe që tash ora është, do më thonë, 2:21. Dhe që tash të e prit një flet leshim. Ku janë këta doktora, ba? Ku janë? Marum të prit. Shko të hip si habuk, me saban hip, se! Une me të zokën të hongër buk! E kena të rëbëllu luksin! Prej atë që atë pojna shkujnë atë Prishtina malë. E të nako borki. Me në fond njerës u dha vula nura 2 gjys dhe vazhdojmë të shkujmë në shtëpi. Ta dërgoj qikën e mutrës me mutrën në shtëpin e tyre dhe pastaj të ici une në shtëpin time, të bëhem gati dhe të shkoj të Murrica. Mutra të morë bok për shpi, edhe tash apet këtë dhëtë me prit, e prit dhe i ta bojnë bukër ta, jeta më shkoj të prit, jeta. 2000 years later. Unë e buke gjitha edhe qafa qura, dhe që të i kam dëqura, edhe... Po bon nga bon që me shku me këtë të zoke të tezja, edhe po bujsh të da të jam. Tez, i banëm sa me zote, edhe po ikim të tezja, po dhe bo që ta. Dhe me dole dhe unë e sa jam kësajdo. E bugër për me vlirat të mdoja. Një pomi nga drenosi, jemi duke vëzitur me kujtës të shtuar. Në të i bua thajt, për mi ban kjetë e zokja jam, edhe masaneja kalzaj thajt. Tash në i na duke vëzitur me kujtës të shtuar, kemi këtu tabelën e Murrices time që është e pamshme, po ashtu do shkojmë diku në një vend sekret. Erdhëm të vendin sekret, ja çfarë pamje. Po e zuna, e zuna një për! Pa kryte ngrit e pa ka së pëdëj ka me dollë. Dhin me ne, o, pa shka kundër. Për fat kesh njerë, një njëti me roshi edhe po kryt shumë. Nuk kesh të një pesh, por ishte të gripin e borit. Kështu që njerë për njerë nuk një me po pëshkim që është të të rëmë shimë dhe e kapëm të një zjerë më ndë i pak se u po të. Peshk nuk në zinë në më hyqë se nuk në kopi gripi, gripi u këpët peshka se ishe kopë në bari. Po ashtu? O, pagni. Pas shumë vitesh, irda dhe të dojtë mami tem. Të e një këtë dësh. Mami me ty, e po këram, se sa po ty, e po së unë. Ju njoftoj me lupën e ri edhe me kaqurrilin e vogël, po ashtu edhe dy viça këndej nga ona tjetër. Jam të dojtë e mamit, si që ju ka dhova, e jam të e mirë lupën e dhe e sa frim, edhe për marrë dhe të omër për i drizim. Unë e me klikën të. Ju njoftoj me qëmën e dhe e sa frim, vino. O, piknos, dhe në rahat, ej! Prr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 
Mi më gjithësi, unë jam Shukria, sa jam që vidjumit. Ora dëndajt, unë ka dole një rëgjumit për konflejta pet, se s'më isha më qumë. Edhe, qëta është përbona goti, kam e shku në Prishtin, për diçka, tani më thëni, në ju ka dhej në video, ku jam të shku, që jam të bërë. Harova mi u kalzu se po një pak live, po lyna në live, të në masanej në dalë, edhe kam më vesh në live.
të një kanëzaj para se më nisë, që shëmë vejsh, që shëmë vejsh. Okej? Okay? Nuk ju kanëzova që akon vejsh, po në fakt i kanë vejsh dhe pantolat zi edhe që gjam për të barë. Jam luj që shtu atisht, sa në zdi më luj fort ran, edhe tash jam rrugës për Prishtinë. Edhe shihemi. Mol me bo një ndryshim të fjallëve se erdimin e do të një mbyllë. Erda me bo flok të të VIP-t e të me një o masa nejna e kanë të një gjyve në flokë. Ta që të pak filoj flok supa qupa, masa nejna i lindë edhe qyrëm pëndë rezultatën. O njërë, so kremin po të qitë kanë këta asyre. Që kjo trejma, trejma, krejma e trejta e kontër ta. Ja këtë kë ka mirë, po kujtës kanë për plukin. Ja, so mos kemë po të qitë kanë këta. Sko ka rrenë me kry flëk dhe nëjësër. Qatë me bomba. Ma bo një këtë djallë e tha për një më si loj, se ti këm lo për një. Më duket për një një muj, unë e hiqë s'ka me prejk. Asë me më boj një, s'ka në më boj. So sa në më kanë qitë këri, zdi, zdi. Gote, gote e dhe o këri. Më këthi buzë qisha, ti për mirë mi ka bo flak. Edhe kur qëkoj une tash në shpi, ha buk, edhe ta një vëzhdoja me video halo. Edhe ja kam dhej flokt ma mirë. Baby, you got me like a... Njerës, horruva telefonin kërë, këtë më dhejnë market, i mura dësane me maru tri liqe, me busin. Unë zdi me bu tri liqe, po... Ka me bo bashkë me busin të rejlitë. Shemi. Njerës, jam të i hangër. Qërët me laukëna. Edhe mish. Qural. E ha. O kënauqë, Pas ka mërë momë në hangër. Laukëna të zinë. E ha. Ok, no. Ta shu bona goti për live. Unë rej që au vejshat që shto. Edhe te i për bukën me kam bo flok. I lumë shumë durët ati. Arbonit edhe te i për mirë po dokna. S'kam koment për vetën time. Mirë më nxëjësi, prom, nuk i kena qitë tri liqen me busin, se e kishë mor një hupë ndryshe. E pse ke prish? O që kë Almire ljip rej? E pishe! Rrim nuk kena edhe Polina. Ama nuk bëj video ka Lina se në Lina të i për thjeshtë. Sosh me i kopi jemi për video. Shemi pas pak. Djemi për fejimat, se si janë për djem. E bu!
Opa! Njerëz, unë jam të mutra, shripullat, edhe, për që i oren të lëp, shkërdo, mutra, prit, prit, mutra, se pas ka pulla dhe qura, pas ka dhe shuta, qëri shuta, shutat, o, kështë që të, kështë që të, Që vici! Qure më vici? Qure më re? Vici! Lupa? Lupa? Hajde lupën e këqyru më rana. Hajde që lupën më rana. Kuku! Ska ka lupa, vici vici ka ka. Kua hyp lupa, vici. Vici, qure kua hyp? Qyre Qy vici O vici Vici O vici Vici O vici O vici Ku janë shutat? Sa të mira, shut, shut, shut. Hajde shutat. Hajde shutat, hajde. Që vici? Aha, vici? Vici, atë kam vici. Jo. Që të vici? Për në hanë telefonin, ej. O veç, për në hanë telefonin. Ej. Veç. Veç. Gjidi. O jore, hëjde. Gëtë, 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 gëtë. Qafe, qafe, dodo, dhe, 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 dhe. Gëtë, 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 gëtë. Ate, qafe, dodo, kuna të ulojat. Gëtë, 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 gëtë. Bravo! Olja jem! Qa pa thore? Vec! A me lo durt? O jo, pësur i vichën. A me lo në durt se i kena prik vichën? Ani, hajde. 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 Loj. Nalo, shijin. Qa? Shijin, shijin edhe pak, edhe pak. E pak? Po. Bravo! Hajtë është në të mija të loj? Ha? Edhe në të mija të loj? Ani. Edhe shkuj në të oloj atje. Në të oloj. Që, a pilon du të? Po, piloj du, ti a pilon? Jo, a piloj atë. Piloj ta? Piloj ta. Hajtë shkuj në të oloj a. O, lo, loj, ja. Ola që kemë të do Ja E pin? Dhe të jo Që jo pa që të Dhe dhe jene Bravo! Oj balona Zia, zia Bima, babi Dhe të shpija Dhe të drut Ta posë vërme dhe drut Bravo! Ke shi vogën Me oli të dhe më më të rëpë Bu, dhe me ka më do Zdi me shkru A në ro, dhe të kërë Dhe në shkru A në ro Du me Ti Shkru Me me shkru Shumë bullore Me kallu Bravo Hade, hade zëmë Bobe, bobe A ndë të pole të bobe në pole Lule e kuqe Lule balla më lotë Jam vëglus Lotë e pol Bravo Tash jena të shku të shpijane Të më të mutra pak Edhe Tash jena të shku në shpe Edhe
me flejt, se jam qu prom heret, kom nejt qut, se su marken gjumi, jam ka pak pa qef, se ngëripim duket ma kan gjit, e pëpushoj pak, ta në masan ina kërqyuna, nashta hi pak në TikTok live, edhe qyto. Hajde, nimja!